Në bazë të një raporti të publikuar ishtas nga grupi ndërkombëtar i krizave ICG, mbi peizazhin global për vitin 2024, tensionet gjithnjë dhe më të prekta midis Kosovës dhe Serbisë janë përfshirë në mesin e 10 rasteve që rrezikojnë eskalim në shkallë të gjerë, për shkak të një sasie çështjes të mbetura pezull në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve. Në raportin e ICG konstatohet se Bashkimi Evropian duhet të ndërmarrë 4 veprime për të lehtësuar dinamikën e procesit dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ndërsa argumentohet se rruga më e mirë është një kompromis me të cilin Serbia pranon pavarësinë e Kosovës, në këmbim që Kosova t'i jap minoritetit serb vetë qeverisje të konsiderueshme. Raporti ICG-s vlerëson ndër të tjera se taktikat e qeverisë së Kosovës në pjesën veriore të vendit të banuar me shumicë serbe mund të nxisin reagimin e dhunshëm të popullatës, ndërsa më tej thuhet se nëse nuk gjendet një zgjidhje përshtatshme për asociacionin e komunave me shumicë serbe, atëherë palët duhet të angazhohen për të gjetur alternativa të tjera. Grupi ndërkombëtar i krizave konstatoi se prej vitit 2021, kur në pushtet erdhi kryeministri aktual i Kosovës, Albin Kurti, situata në 4 komunat me shumicë serbe në veri të vendit shkoi duke u nxehur për shkak të refuzimit për t'i dhënë autonomi më të madhe serbëve të Kosovës, teksa pengesë në këtë drejtim mbetet refuzimi i Serbisë për të njohur sovranitetin dhe pavarësinë e Kosovës. Në listën e ICG mbi veprimet që duhet ndërmarrë BE-ja për parandalimin e shpërthimit të dhunës është edhe inkurajimi i Kosovës që të rifokusojë policinë në komunat veriore në përmbushjen e nevojave të komunitetit serb. Pra në vend të dislokimeve speciale të militarizuara, duhet përqendrohet në sigurinë kufitare dhe kërkimin e depove të armëve. BE-ja paralelisht duhet i bëjë presion Serbisë që të bashkëpunojë plotësisht, duke përfshirë forcën paqëruajse të udhëhequr nga NATO në Kosovë për të mbyllur kufirin ndaj kontrabandës armëve dhe për të gjetur armët e rënda që u përdorën nga paramilitarët serb të Kosovës për terrorizmin në Banjsk të Zveçanit më 24 shtator 2023. Departamenti Amerikan i Shtetit i bëri thirrje qeverisë Albin Kurtit që më njëherë të shtyjë zbatimin e vendimit për pezullimin e dinarit serb në Kosovë, kështu shkruajnë mediat serbe. Shtetet e Bashkuara janë thellësisht të zhgënjyera dhe kundërshtojnë planet aktuale të Kosovës për të vazhduar zbatimin e vendimit, tha zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit. Ne bëjmë përsëri thirrje që zbatimi i këtij vendimi të shtyhet më njëherë, derisa të vendosen procedurat kënaqshme në përputhje me standardet europiane dhe derisa popullata serbe të jetë mjaftueshëm e edukuar se si do të ndodhë tranzicioni, theksoi zëdhënësi Dash në një mesazh të fortë drejtuar Albin Kurtit, i cili më herët deklaroi se kjo çështje është e panegocueshme për të. Zëdhënësi gjithashtu zbuloi se qeveria amerikane ka kërkuar nga autoritetet e Kosovës që të shpjegojnë se çfarë problemi imediat duhet të zgjidhë kjo rregullore dhe nëse ka nevojë për urgjencë. Nuk kemi dëgjuar ndonjë përgjigje adekuate, deklaroi Dash. Qeverisja e mirë dhe partneriteti ndërkombëtar kërkojnë kohë për të vlerësuar pasojat, për të shqyrtuar perspektivat dhe për të konsultuar me të tjerët për një zgjidhje të mundshme. Pasojat e kësaj dhe veprimeve të ngjashme të njëanshme kufizojnë aftësitë e Shteteve të Bashkuara për të avokuar për Kosovën në arenën ndërkombëtare, përfundoi deklarimin zëdhënësi i Departamentit të Shtetit. Kujtojmë se ishi dërguar i posaçëm i presidentit Donald Trump, Richard Grenell, shprehu shqetësimin në media në lidhje me sjelljen destruktive të kryeministrit të Kosovës, duke paralajmëruar se refuzimi i tij për të bashkëpunuar me komunitetin ndërkombëtar rrezikon jetën amerikane të ushtarëve të dislokuar në misionet në Kosovë. Ambasadori Shëbas në Kosovë, Jeff Hovenier, pasi është takuar me Albin Kurtin, ka treguar se me kryeministrin ka biseduar për hyrje në fuqi të rregullore së re të Bankës Qendrore të Kosovës, dhe sipas diplomatit amerikan, kjo mund të sjellë tensione të serbët lokal. Hovenier ka thënë se s'mund të shmanget frustrimi mes qytetarëve, pasi implementimi rregullore së re të Bankës Qendrore për të shmangur dinarin ka impakt të ndjeshëm te ata. Ambasadori amerikan ka thënë gjithashtu se do të ketë tensione nga qytetarët serb, me që ata do të ndjenë se ju është ndërprerë një benefit nga i cili varen dhe potencoj se SBA është e shqetësuar për individet dhe jetët e tyre.
Unë nuk e di nëse mund të shmanget frustrimi qytetarëve si rezultati këtij vendimi dhe implementimit. Mendoj se do të ketë tensione nga serbët, sepse do të ndjehen se ju është ndaluar një përfitim nga i cili ata varen, askush se dëshiron një gjë të tillë dhe ne jemi shumë të shqetësuar, ka deklaruar Hovenier. Më herët zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi në një konferencë për shtyp tha se vendimet e Bankës Qendrore të Kosovës vetëm synojnë të mbrojnë integritetin e sistemit financiar të vendit dhe se regulloria e BQK-s as se lejon dhe as se ndalon dhe as merret me dinarin serb, nga që asnjëherë s'ka qenë në fokus ndalimi ndonjë valute specifike. Ai deklaroi se regulloria ndryshuar e Bankës Qendrore të Kosovës për operacionet me para të gatshme, ku specifikohet se monedha e vetme që lejohet për kryerjen e transaksioneve është euro dhe rrjedhimisht përjashtohet dinari serb në Kosovë, theksoi se asnjë qytetar nuk ka arsye të frikësohet nga zbatimi i regulloris së re. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kërkuan nga qeveria e Kosovës që ta pezulloj zbatimin e rregullores dhe t'u jap kohë serbëve lokal. Megjithatë, zëvendës kryeministri kosovar nënvizoi se rregulloria nuk do të ndikojë në komunitetet me shumicë serbe. Duhet bëhet e qartë që kërkesa parësore është sigurimi i tranzicionit të lehtësuar dhe siguria e qytetarëve serb që implementimi nuk nënkupton dalim të transfertave nga Serbia. Menaxhimi i BQK-s ofron opsione se si mund të regulohet kjo, pa shkaktuar vështirësi dhe pa qartësitë e qytetarët, të cilët deri tani kanë operuar me dinar, deklaroi Bislimi.